Mbështetja e iniciativës private në Shqipëri nga qeveria amerikane ka vijuar sot me fillimin e projektit të transferimit të përdorimit të pyjeve pikërisht në komunën e Bubqit në Kruj. Kështu në nënkujdesin e projektit të zhvillimit të pyltaris të financuar nga qeveria amerikane, do të realizohet transferimi një si përfaqe e të pyltzuar nga shtetit e komuna, projekt kjo që ka pëshifrën 5.3 milion dolarë. Kjo është pjesë e strategjisë të qeverisë shqiptare për të kaluar edhe 20% të pyjeve dhe kulotave në administrimi në administrimin e komunave. Dheri në fund të viti 2000, pritet të transferohen në rreth 20.000 hektar. Pikër ishtë sot në komunën e Bupqit në pranit e ambasadorit Amerikan Lim Pret, dritorit të usaj ditë sumka dhe ministrit të bujqësis Lefter Gjuveli, unën shkrua edhe marveshja, ku 200 familjeve të kësaj komune i kalojnë për përdorim rreth 1.3 hektar pyje. Si pas ambasadorit Limpret duke administruar këtë si përfaqe pyore, këture familjeve të shtohen të ardhurat. Përveç mirë mbajtjes dhe mbrojtjes o mjedisit, transferimi i kontingenti të pyjeve, dimonë në shtrinjën e demokracisë dhe decentralizimit edhe në zonat fushore. Demokrativë jo i Limpret nuk do të thotë vetëm shumë partides dhe i elektorale. Unë e miknaqur për fundoja i që shtetet e bashkorat Amerikës do t'ju ndimoj juve që ju të ndimonjë vetë vetën. Si pas Ministrit Gjuveli, kjo është një dëshmi e qartë si qeveria Amerikane po i e përri këmbjen e ekonomisë shqiptare dhe veçanrisht bujqësis. Në përfundim, ambasadori Amerikan kam bjell përmën e par pas marjes në administrim të si përfaqe së pjullzuar nga vetë banorot e bupqit.